kam një problem shumë të madh këtu në këtë lloj diskursi. Sepse ne, nëse duam ta ndërtojmë shoqërinë, duhet jemi sinqert me veten dhe me njëri tjetrin. Dhe nëse ju që jeni aty dhe ju respektoj për atë që përfaqësoni, nuk tregoni sinqert me ne, nuk ka se si të ndodhë kjo gjë, sepse në fund ditës sot jemi gjithë opozitar. Nëse ju nuk flisni për institucionin e votës dhe tremenjit flisni kur partisë më të madhe opozitare i grabisin vulën, ku ndërkohë jam sigurt që jeni të dy të qartë që kush është shumica në atë lloj partie. Nëse ju nuk e mbroni partinë më të madhe opozitare, nëse nuk mbroni shoqërinë, nëse ju nuk prononcoheni për incidentin dhe relativizoni incidentin si një incident që ka ndodhur zotit Berisha. Po zotit Berisha, si një incident që i ka ndodhur dikur dhe gazetarit Rama, po deklaratën tuaj kam lexuar zoti Shabani. Apo si një të themi krahasoni dhunën që ndodhi ndaj kryetarit të Partisë Demokratike, duke krahasuar dhe me të themi me dhunën që ushtruan shoqërusit e zotit Berisha ndaj atij që bëri. Pa diskutim. Por nuk besoj në të gjitha rastet që unë nuk do doja kurrë që të ndodhte një ngjarje. Por nuk besoj që në gjitha rastet ju do ju vinte mirë nëse unë ditën që juve ju ndodhte një gjë të tillë, unë apo dikush tjetër, bëj një krahasim ku krahason dhunën ndaj jush dhe themi dhunën ndaj dhunës së familjes. Kam krahasuar, kam thënë që jam kundër dhunës. Është relativizim. Tani duam ta mbështesim opozitën, duhet të mbështesim edhe njëri tjetrin, qoftë se Liberishën pavarësisht se ju se besoni. Ne po flasim për Partinë Demokratike. Dhe ajo që mua më shqetëson është kur bëhet fjalë për një votë, kur bëhet fjalë për një gjykatë që po mban peng një partisë, dhe jemi shumë të qartë se kush e mban peng, nuk i kam dëgjuar në qendrime publike. Shoqëria ndërtohet duke kontribuar e pasere dhe me atë që e konsideron konkurent. Pygelc,